Vallaj hallavi kjoft, boll mirë ja ban, boll mirë ja ban. Hallavi kjoft. O, Ludo, hajde qafe. Hajde qafe. Apo prat, apo prat. Hajde po. Fi, atë çojnë, atë këtë në Finale! Oh! Finale! Oh! Finale! Oh! Mangiare! Ej, a ju kam thonë, rrini me të fortit, boj të fort. Edhe gjithmonë i kam zgjedh të fortit, që me Dogjën edhe me Benitën. Finale! Oh! Finale! Oh! Hey! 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 Me ditët e sotit, Pa do Po, me mos e bërë bëj. kështu pamje si si Ej, dreq. mos e bëj. Me ditën e sotit ka ndryshuar edhe krejt nuk dihet më kush shkon në finale. Besoj se shkon. Qa the maestro? Thash, sa interesant që zhvarirojnë situatat, që është bigu. E, jo, tash, deri vonë s'të kanë konsideru si lojtare, tash lojtare të qujnë. Ja, na bash. Ja, gjithmonë e kam respektu. Jo, la se ke respektu, mos ja fol. Jo, Një tash, javë? ja, Që një ja. javë? Se ke respektu, ik. I kam, ja, unë i kam thonë, a thash Prime, e darkën e nominimit, thash, nuk e shfryzon Dolce, Dolce i ka premi, jo. Nuk e shfryzon. Ka fol fjalë të mira. Që do mund finale. Si të kuptu? Kuptimin për banorët, për çdo E, e, nga jush, nuk ndryshon nga A thash dark nominimeve, aurën se ki, respektin se ki nga banorët, nuk e shfryzon. Hajde, finale! Oh! Ti edhe O shkove. maestro, mos e thyj Ti këtë gjë pështove kot, se mua klotin e nuk është se sa më ndryshon në një gjë që po suportoj Po Ludën, zotë e. është i madh. Po pse e the këtë gjë kot, pa lidhje? Jo, po pse mu kujtu në moment. Kushtoj mu. Mu Po kujtu. Benita me labi se u hik. Jo, që e the këtë Labi ka gjë pas pa publik. lidhje, sikur s'ka lidhje Bro, unë sa ka kori pas me shumë diko, sene për mendimin ty. tim ky është super lojtar. Jo, në rregull, mu kujtu. Edhe e meriton aty ku është. Dëgjon, thjesht mu kujtu. Ludo, Çfarë të kujtuar? Unë e mendimin Periudha tem. Kur ishin... Artit. Artit, luta. Prito një sekondo, Ludo. Qa? Që folshin me ty, ky kur o konë atë periudhë me labin. Qa kam thënë unë? Jo te, këta. Po, që u thoshin dëgjova Dolce që unë. Që s'po lune, si e loj. Dëgjova Dolce. Po dhe po, për ty e kam. Po, jo për çfarë? Te, këta që thoshin, kur t'u sulshin, që si e tu lujte, si e lojtara, je tu më kuptu. Po jo, se unë po suportoja atë, se kuptova qa tha Dolce. Një sekond, Ludo. Zemër, jo te. Po Dolce për qa u ty përmend? që të thoshin. Unë i kam thonë dark nominime. I kam thonë. O, nuk më intereson fare mua qa më ke E, thënë ti okej. mua. Që shtë të sonë, a i budal të ja? Jo. Unë të kam thonë, dark nominime, që kanë respekt lojtarët, nga i teje, me aurën e tonë, energjinë e tonë, ti nuk e shfryzon me debate. Po, është shumë e vërtet Ka kjo. jo keq. Është shumë e Gjithmonë e kam vërtet thonë. ajo. Edhe ty të kam thonë, je Atë shumë gjë unë e di neutral. pa ma thënë Ludo, as ka nevojë të ma Si thoj ombre askush. neutral? Mund është më konë pak ma i godzim shumë. Si ombre neutral, shtinin tru, Nuk ka nevojë të ma thoj Ludo, unë e di si jam. po sigurisht. Pero jam shumë e lumtur që ke vajtur në finale. Faleminderit zemër, ta Finalisti i pse. parë. Faleminderit. A u do ka bukur, a u do kisha si artist? Shumë bukur. A? Bukur, shumë bukur. Çka të pëlqej mas shumë ti? Që je një lojtar i vërtet. A po qysh hecsh as maniki? Jo, aty heci nuk pam gjë, vetëm ju pam ju në këmbë drejt që po prisnit, pastaj than emrin, kaq pastaj na e fikën. A u gëzova ku, a pa të gëzu? Jo, e fikën. Po, e pesi hire kot. E kanë na, po përke, scuza, unë jam e gëzuar që ke vajt ti. Edhe unë jam gëzu shumë, edhe isha gëzu pasha zotën si për ty, si për... E di, Do, e pasha E di, që të natë. e di. Ardit, finale! O, finale! O, atë kam thonë se Bravo, ngo te lo shokin. meriti. Inshallah, e dyta është kjo. Se E kjo- meriton. Jo, unë e di Kjo- shumë jo, a pjesë di deri ku do pse? vete, edhe kush e meriton më shumë se unë. Dëgjom, dëgjom. Dikush më shumë se unë e Dëgjom, tash meriton. ju po jep një mendime tuja, unë po jepi mendimin tem. Po. S'po më intereson çka jeni tu fol. Ti e meriton për hir të nivelit, qëndrueshmërisë, edukatës. Faleminderit, A këtë e kupton vlerësoj. Arditin, këtu Po. jam të dalu ne. Këtë e vlerësoj. Se nuk ke ndryshu për asnjë moment, as për fillimit, Asnjëherë as kur ke unë do fol, dal kështu, as- si që jam futur, unë do dal. Që këtu e kisha fjalën. Okej. Nuk ke fol ndryshe njerë për diken, ma ndej mu kësu Asnjëherë. ndryshe me fol. Që këtu ta kisha Grazie. llafin. Ej, Ardit, Ha. E, fol, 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 fol. A pe sheh se qysh ka bërë ti tash çfarë gabimi? Çfarë gabimi, bona? Ti bone... Çfarë gabimi, krejt i kom një muhabete, të nësi gabim. Emocionalisht atë, ti kallzove. Çka? Që ta shkoni shka i tham? Shfrytëzoje edhe qëtu dy javë, qitë energji, aura dhe vetë vetën se ki, dhe tregoja publikut se publiku është në emocionalisht i lidh në Big Brother, mendimin ndryshoja dhe tregoja edhe një onë tjetër se publiku hala nuk e ka pa prej te, unë i kisha thonë. Dëgjom, Po. Dolce jam as pari. Po. Që ato vende, nuk është që pe mbroj, pe flas që ato që e kom pa. Dolce ja, në vende ku i ka ardhë mundësia me fol, kjo ka fol. Tjetër që kjo... Me këqyr hollë hollë, do që një du shumë, po publiku e vlerëson dikon që është aktiv çdo ditë. Po, shumë mirë. Futet në debat Atë e dim. Po, në rregull. Po më vjen keq njerëz dashur, Dolce nuk futet në debate Që kur nuk mua është nuk më arsye se caktojnë. unë- Unë kur unë njeri Dolce nuk cakton. Unë e pe gjykoj, pe gjykoj lojën e kësaj. Dëgjom, Hyki preki. dëgjom, nuk jemi të bo në tash komparacione. As ka shanse Unë mund të thjesht futem jam të e ndonjëherë dhonë për mendimin debatet e tem dikujt për tjetër. Dolcen. Mund t'jap një Është mendim kaq, mendimi po jo jem, të zihem. është mendimi jem. Harrojeni. Po fla, unë konkretisht unë alat e Dolceja. Ti ke, se për se cilin kom mendim dhe s'dal piktuj pa e dhonë mendimin për krejt. Mos e kceni si kikirik. Prit pak. Unë e Si thash. kikirek, mos më thuj si kikirek. Kom drejt me thonë se e çka jam. Po jo kikirek. Mos kse si zemër. E Bravo. thash, Çështja është kjo. Unë si Ardit, pa ofendu, pa nënçmu, se se cili e ka mënyrën e vet, metodën e vet, se cila merret parasysh, ti kemi gjanat qartë. Unë do me thonë thjesht, aty ku i ka ardhë mundësia, kjo s'ka qenë aktive ndoshta si jo, nuk ka, nuk, ka, nuk i ka nejt Nuk e kam lojës dëm, shfrytëzuar. Nuk e ke shfrytëzuar, Me është dasht shumë e e vërtetë. dija shumë mirë ta bëja, po nuk kam dasht të shfrytëzoj një temë. Aty ku i ka ardhë mundësia me fol, kjo ka fol, edhe ka fol, bindshëm, sakt, sigurt. Kjo është Dolceja, mandej, kjo i gju të piskamës, vështirë, të vështirë për ulurimës, mua. kjo nuk e nje. Kjo flet me një ton më të butë. Këtu deshta me dalë, edhe unë e vlerësoj shumë atë at sen. Po, Se normal. Pavarësisht shkajt, kjo nuk del pi vetë vetës. Edhe unë e vlerësoj shumë. Jo, e fola unë Arditi që që shoh si Dolce. Nuk mund t'i hidhem unë A, Hyki- Benitës se e ka inat Ludua. Jo. Kur, nuk e bëj dot. Absurde Gjë që banorët e Absurde bëjnë. është tash. Unë se bëj dot. Kur e di unë Ti që hidhem maestro Benita- se e ka inat Ludua. Qashtu, kur e No. di unë për shembull që Benita është e zonja mi... A, një padrejtësi, e shoh që i bëhet, vallaj sy, sy t'ja kisha qi tjetrit. Kur e E di... çfarë mendimi e ki për mua? A meritoj finalen ajo? Po. Po, Sinqerisht. po, pasha Po, zotë. je Nuk bëj lojtare. qetë. Pasha zotë, Edhe po. e keni këto se ta dini që Pasha dash që kujt i natë, idhnu. po, pak, pa pikë Edhe interesi. kur njëtë ju fol. Ma shumë si treshi për Unë sheshi. s'jam neutral. A, Me po, mu ej. pak Këtë ma ka pikë dalë që këtë kemi aspekt. arritur, Benita Ti është je- lojtare, vlla. Ti këtë javë ke dëshmu edhe që po ta epi dorën. Edhe që Po, qështu po, je dasht me ti lujt duhet t'ishte ma e, herët. Ja, gjithmonë pise. ashtu. Ma herët je dasht me lujt. No, Edhe mos harro. sentiment. Edhe pse, edhe në kombinime. Ti ke, ata kom dy thonë pi treshi për shte- te jo, kam shminkat. shku pi treshi për shte. Ata kom Po. thonë para dy jave. Edhe unë Që pe shfrytëzojnë aftësinë tonde, pe shfrytëzojnë strategjinë dhe inteligjencën tonde. Ata kom thonë. Qa A po jam thu unë ti? qaj që e kom Po, thonë. valla. A, të më Vallai, falis. po. Do me thonë, e thom, edhe në prezencë tonde dhe pa prezencën tonde, se ta kom thonë, ftyrë ta kom thonë. Veç ta kish me dje që dy javë. Lutën e ki fajra, s'nole. E qatë për mua? Edhe ty nuk t'i kom hup merita, Ju do qatë çka? për mu? Çka e tu këty? Ma, unë e besoj se je para të treve si s'ta merr as mendja. Këtin ju ka kurdit publika këtin. Benita, ti me që këtë javë, Ba, mos tha, filozofoni ka dhe thanë, shumë. mjaft, Benita, mjaft, pi bi treq mua betit. A ka co Ti drejt? që këtë javë, mos fillo, mos hini laknave. Me që këtë javë, në pika të shkurta mundësisht konkrete se më keni lodh. Daulli ma keni bo trunin. Në pika të shkurta, po ta shpjegoj. Ti këtë javë ke tregu, ke tregu, bukvalisht, se ti në gjeneral, o në grup, O o në vetëm. dyshe, o në treshe, o në peshe, o në dhjetë, o si individ, ti je e aftë. Një pyetje, një pyetje. A e kom gabim? Ej, Jo, e ke hajde shumë ti se saktë. ki, a i ki gu mirë optimistat sot? Po, A janë gurdit krejt njerëzit me treshin për shesh? është e vërtet. Faleminderit. Edhe e kuptun, pa të vesh, kërku s'mundet me demantu. S'mundet me demantu, kërku se Marre ndëgju. duhet mi ardh tre lojtar. Po s'ka gjë, Kaq mo, të leri fort, lujnë ashtu. Le, kaq a- pa ajo fort. është loja, aty Doni nuk me du me ndryshon komentu. që prishën, Benita, këta janë Benita, Po, vlla, mos i Benita, ndryshoni dinamikën e lojës. Benita, Le, mo. Benita, lo çka, Le, mo. ti sonte, Vazhdo. ti këtë javë, pardon, ti e ke dëshmu vetë vetën shumë. E pse si e Gjo thosh? që unë ta kom thonë para dy javë. A don ti vlla? Klodin? A respekton? Po. Ka të drejtë. Si Ardit. Pse nuk ja qel Beli ti syt? O vlla, edhe ky është lojtar, o Jo, vlla, se tani me i shpjegu lojën Tash si me unë ec ako marrë para. këtu Tani, shoqat bamirësie, ta- shkoj edhe ta më çoj ndej po edhe vjet ky, një qapë, shkoj ta çoj Arditi Benita. pja ma anën Benitës, pja ma në E pra. Dolqës, ma edhe fajtor më bëni. Po je fajtor. Për çka jam fajtor? Sepse a do me shku ti në finale? Ndoshta po. Pse s'thush me gjithë zemër? Po. Hajde pse Për çka? Sakicën edhe mi prej. Pam, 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 pam. Urna. Po. Që pas portu në shtash cigare si kisha dhonë, i kisha Vëlla jepi me loçkën e shpirtit. Qa pesha si e As unë si kisha jap, heq. Urna. Sa dini. Pse? Mirë ekipon. Qini në luft, moj? Se si në luft? Për cigare, tha. Takim me dije. Se qofse janë edhe katër vena për finale, si cili shtash i ka ka, sa lojtarina? No, më duket. No, si cili ka ka 13 ka 11%. Qa? 11% për më shku në finale. Asnjëri s'ka më shumë as pak. Ja. Sot e kam kuptu shumë në se Klodi sot të kallzu. Sot Dolce, e kam kuptu. varianta jote E kam shpirti janë, kuptu sot. edhe mu, E kam kuptu edhe ata sot. që janë. Moj men zemër. Ja. Sot e kam kuptu në studio se shikuesve se janë. Si janin? Nesër më shku ti këtë vëmë Ti sot i kone, ej, Unë a? Jo. Qysh e dyta? Klodi ke. Jo, bre, su kon, se s'ka logjike. Kallzoj be që sojna se s'din sen për... Qka Ej. bre? A, kallzoj be se su kon, Klodi i dyti se nuk i bjen ferme nxjerr mas parti këta. Nuk e di. U kon rastësore. Nuk e di, ndëgjoj, nuk e No, ka di. qenë rastësore. Nuk e di. Rastësore, atë ti bjen se... lidhje. Kjo dul, pra. Ajo, ajo që Ja, është, bi bjam për ndëgjoj, mu ajo tash. që është supozim, No, unë ajo nuk e është di. rastësore, Dyti, s'ka lidhje hiç. Treti, labi, katri... Ja, labi mare, me- s'ka lidhje labi me hiç. Ndëgjoj, Klodin. a, mos ja fut një kot, se këto janë supozime. Ato janë rastësore, Supozime nuk ka na, lidhje. na mundemi mi bo Bajram Menës deri sa Okej, pas. Se dim. Okej, do më thonë dolgje, pas ato ma para, si pas di? Po nuk e dim, nuk e dim, s'muj me thonë As unë që Benita ose Dolce ose nuk e dim. Nuk dim gjëne si Dim, funksionojnë shive këto me gjëra, qonë s'ka që lidhje. kishim pas, përafërsisht me kalkulu një përqindje Ishte kaq me e thjeshtë ta vesh. kuptonim, sa do kuptonim. Po, gjëra, hek nuk logjik. ato ja. A bre logjikën unë e kom në xhep ju shti Okej, ketë me shka i bjen logjikë. sipas logjikës Shka është rastësore, Po? ose e supozume, ose e spostume në përvende, jo korekte, Po? jo të sakta, në pozicionime, ti veç mundesh me dhonë një mendim. Okej, po. Unë jam tip që e kom mërzinë se se di me thonë. Okej, një pyetje. Qofse o logjike, atëherni i biki se Ludo edhe Klodi drejt të finale, Dolgje u nomi u emun Eliminuar. Po, nuk i bjen ashtu. Pse? Se u dasht më një herë këna me kry, atëherni kishin orë këta katër edhe një herë, edhe kush po del për këtë me katër, po se du lobi, se nxur kjo lobin, do më thonë atëherë nuk del asnjëri. A je dakord? Tash në bazë kësaj, në bazë E shef të ju. Në bazë të këtij numërimi, A mu do mu me vjen pa lidhje lapi ej, që po menon s'mundesh, që e kum kot qitë po unë, e? supozojmë, kot po supozojmë, Jo, e ke... Bum. kot po supozojmë. Edhe, qa Unë po e kom vjen mërzi me në... fol në Skuza. kvadratin e Ai s'u supozimeve. dash me dalë për vetës për ti. Unë nëse nuk e di një sen sakt, unë s'kom Edhe qef janë as bërë shumica e me mendu. gjërave. Tu, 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 Ju tu, kanë tu, tu, mbledh tu. dhe, po ju kanë mbledh, ju kanë Janë mbledh. mbledhur dhe aty pastaj e Ja, recitoj aty vllai i madh shumë mirë, këtë sanet. Uhu. Vallai ka vallai vlerësoj këta, ja dhan me rrëfim, ja banën këtë. Si, Krejt. gjithsesi, Krejt. respekt Ai sa veç të e duhet dinin mu se ul, qa kishte krejt ja Zartizi, kërku o vlla. Krejt. Falja mi thonë ju rujt Zoti për këtë Gjam, jetën. as ma pak, as ma shumë, nuk merr këtu njeri përveç asaj që e meriton. Është mirë me kemi flajt gjana se këta. nëse po rina si trullavt. Po. Për një me Ta kam. keni me dije pju kallzoj edhe diçka. Betohem të Zot se kur kurse ka më sigurt finalen që kujtoni ju. No, Unë ka- nuk ka, o, harrojeni Epni finalen gaz. e sigurt. Mone, kush vlla, shumë- unë jam të normal, dashur nxej. Harrojeni. Normal. Pa shans. Po luto, aj se s'ki nevojë ti me mzej se unë e di lojën tame. Ej, po të vi aty atëri më. Jo, jo, veç pak, Benita veç ka hin lojën e Bravo i qoftë. Ja, unë e Me, vlerësoj. be, ja, ja, be, be, Po prej Benitës më dashuri që ka mos pritne. As pëlqime. Le me Pëlqimin dashuri. e kam, as nuk ka Ej. nevoja. Pëlqimin e kam, po mo. Po shka kjo arti Po, Big Brother? po, ama, po, ama, Shka kjo arti po, Big po, Brother? ama, Me të bigun. Çfarë gjam, thosh vetës sabah për sabah? Ditë e re, na po ke. Jo, am ke thonë atë ditë se fjalën më të mirë, jo, jo, fjalën më të mirë ma ke thonë ta Ludo, gjithë për Se ditë- cili për vetë ditë vetën e e tregon e vetë këto. vetën. Ndërsa unë e vlerësoj ato tona. Okej. Ta Ani gjesh. hajde. Por më dashuru Grazie, ki ko, vlerësoj. jashtë bigu Qa çatu. ashtu? Këtu deshta me dalë. Mu më dhimet Klodi. Sinqerisht jo se kam shtu. Pasha Zotën o maj ndjeshni piktinve dyve, Këta shumë janë të ftoftë. Edhe u kry puna. Këtë mendim e kam, unë ja kam... Ej, Klodi është i ndishëm. Unë ja kam thonë Elionës pishtushit. Po, po që ja kanë ngul. Unë se preki Elionën kur në histori. Por se i ka do, do karakterat ftoft, ata nuk ma hek ti kurrë. Por, është në loja saj në rregull. Ato, ata e din ma, mas mirti. Ata e din mas mirti edhe e din. Fa ke iki edhe lot. Veç, publika janë lot, dakord? Publiku janë lot me fake. Këto ata e Unë din. vlerësoj mendimin e Valdrinit, Ata e din ma mirë. Çka tha Valdrini? që po më vlerëson që jam banorja reale, vlla, realiste, nuk Tha, jam tha. fake. I tha. Ja Tha, tha. është, tha, një ndër lojtaret reale, tha që është Edhe shumë Lod- problem me edhe- kanë si Benita. Edhe Klod, Klodit i Në tha, këtë rreth, Klod- në edhe këtë Klodit i mes. tha për vetvetja, tha, kam qenë me të po tha njëherë vetvetja. Ti mu I- po. Të treve ju tha, kom qa, do, Olta ju tha, do të me kalu në karakteret e juaja, Po. bëll më na fake i ratët, para syve, jashtë Klodit, ata dy. Po, ama nuk Edhe do- Klodi pak dëgjam, duhet nuk nuk do kthy të marru- karakterin e edhe- vet, e, dëgjam, po po- ata dy ma shumë, si Po, do veç, mos ajo. Nuk duhet mi me Që i dit- kom thonë nuk- 100 herë, Nuk më duhet fal. nuk duhet me harru faktin që Klodi ka qenë është konstruktiv edhe Klodi edhe kush e di kush që ka qenë ka reagu në momente me secilin. Ka reagu edhe s'ka reagu. reagu, Do edhe gja ja ka ke- pa a grupën ke vetit, kur i kom krenare, thonë po, unë e jitu si ja që pa do thonë. Klodi grupën është vetit, konstruktiv. edhe jo të ta pa grupën, Ta ma ma, po i unë ke, se di aha, ato, ama Klodi është konstruktiv. Jo, unë e di shumë mirë diti që ja kam ba grupën edhe ka hi me vetë dëshirë. Aty nuk hi se se di, ju e E, dini jo, ma unë e mirë. hi, se Unë unë e po foli di. si Klodi, Edhe si i kum Klod. thonë, i kum thonë para dy Klodi muje. është i drejt për drejt. O, diti. Nuk mund është me thonë që s'ja ka ba grupën vetit. Njëjtë edhe ata. U, po këtu ko ka kë. Jo, jo, normal. U, këtu kë ka kë. Jo, po u trema ku s'dul tash t'ja ketë. O, diti. A, në, a, qa jeti. Po zemrën teme ky bëti kish 10 pika. Po është na ka zemrën. Klodi, a je vërtetu ajo? Zemrën e Të marrë përgjigjen e fundit nga Klodi. Sukur, Nga sukur ata Gjani bre. im. Su A je Angel vërtetu e që ja kjo. ki Gjë ba e vlla grupën që vetit kontan. edhe që ta kam bo? Se cili jemi. Po, komenti i Valdrinit që tha Ludo, s'ke për me tregu vetë vetën. Mu më tha tjetër sen. Për kon? Mu Valdrini tha pranoj mos janë ashkalo, po pranoj ndjesit. Tyja? Olta ju tha, kaloni në karakteret Po, e ajo po. juaja, boll mo e lojtët. Po Valdrini e di ku e ka gjujt, po Valdrini tha që të ndjesin që e ki brenda, aty ku ta gjujti nuk e di, po nuk e di, nuk o të mandi, po Valdrini, une e du Valdrinin. Për një me e du se e thot realitetin. Por shumë sane e din realitetin. Njëjtë edhe Ulta edhe ajo, po si Valdrini. Ludo, para më të o Ludo, para më të shumë shku në atë në studio. Para më në atë në studio. Ku zot. Po zemër. U që aty S'kan bën zemra. nerva njerëzit mi çu. Fusin shok, do thojnë, do vë tot lek për Ludon, kaq. Do çka kujton ti se të vën 30.000 euro për ty, e? Kush? Do ajo tha. Mendojnë, po nuk është kështu, O, valla, po, nuk po, funksionon kështu se Dolce o kena nuk- shok ne, o, plot sa Dolce, nuk do dush, me thonë o, shumë nuk e di do me akile, thënë. Vallai kur je në zor as 100 euro s'të jep kush. Bravo, po kush atë të bë, ta bëj Finale! të thojnë, hajt i harxoj tot lek për të, po jo të harxojnë Publika. 30.000 euro me ty. Ishte, do me thënë, ishte puna e lekut, unë e kom Lesht. dikon që para saj s'bën kërkon me Fiks. përmend. A jetu A në kuptu? gëzove? Me forcën e E kom publikut, puna nuk ashtu. është ty leku Edhe unë. Po burë se i familjarëve, Është si në kërkojna. Pisa po e tëra pra ma këti. Ajo që të kom thonë, edhe që e ke rujt, të riqkën, që të ka pshtu, që nuk ke ofendum Është, për është, masa aty që ka pavarësisht ta kemi kundërshtar o jo. Se edhe ti sot kishe pështu. Urna, po, aty je tregu shumë i kujdesshëm. Qa, qa, dit? Minuta 20 me flajt, po ndryshe, nëse nuk flani, nuk kom ju lënë të natën me flajt. O zemër, qa dush bën? Çka tash? Pse po ma thush këta? Po Për ta çfarë thom me arsye? flajt, A po është ka bërë edicioni me lan batarijat. Po s'flajtet, Mas për 20 finalet, minuta. që ajo të s'ka kallzon të lidhje. merri batarijat, Gjuru që të fikina me bo, krejt Bën, bashkë. po A e ama bojna? veç tu ta lere për tjerë, problem. Bravo, e di që ma lejon, që ta po tham. Ty po. Po s'lajtëm, për pak s'keni me flajt. Urna. Çun finale nesër Veç batarijat. Klodin e la me E batarijat. po s'ka lidhje ajo, kemi bajt baterijat. E, po jo, duhet me të kallzu se Flash pak. duhet me lujt. Po Klodi, normal. normal, po normal, po normal. Normal që duhesh me lujt. Normal. Qysh po menon? Ma që dush me lujt, ju si... Maestro se jep ta të emnin. Do që, Si? Si i tha, Zgjidhi kush i tha, maestro. O, maestro, thuje. Po, zgjidhi Jo, maestro, më po, bu po, diplomat. ama- ama jo diplomat. Ama ta ka po Po mirë thash, aty. Ama veç pak, Po deshta zgjat- mos e merr momenti, me përmledh një herë mirë. T'erdh momenti, po kur t'erdh momenti të se tha emnin, the, e dini jo. Po, kur tha kështu, unë thash, unë edhe po din- ndru edhe e. din- E din ata, kush e din Se ata? kuptova. Qysh ne për ashtin këtë me një thes me lobina? E Jo, din jo, ata, jo, jo. e din ata, tha, jo, e din Unë ata- ai. a- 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 Po në shumë tha, e din ata. Allah. Po me demek e din banorë se për kone kom lafi. Po pse Mos do ma do, hup jo, ty, ba, na e se vetë dina, këtë na e dishëm, na, na, na vetdishëm. Po jo, e, e i beke e din ata, me demek, qëto çka i thashën e din ata për kanë i kam. Po. Se tash ti, o, medalja i ka dy anë, maestro. Po, ama në Ti këtë thuje, rast, këtë okej, rast tema okej, ti e kryesore the, sa i përket, Okej, ti e dihet. the, e the verzionin që ki ti ato, dërër, dërër, Labinoti, fonte, jo me thona emnin maestro, dy herë tha emnin, emnin. Tani the Labi. Thuje, Labi e ka te pru e burr. Ka te pru, e ka, te, e ka stër te pru, e se di. Ma ka nxonë frymen mëre. Ma upi vullnetin që mi në Big Po, po, Brother. Po, po, po. Dashni mas As kujt nuk i dhim, se jo, as ti as Vallaj unë. se kur po vjen prajmi, pas as mundësi me që po shkel- kemi shkelin kohë me në këshirë këmbë, njëri tjetrin. Kur Këta po vjen prajmi. Që djalë e kanë nominu 10 herë, sot alosh të Allah, Shumë respekt, në dorën i kisha prej. Po je e ki. E maj për veti. Hajde, be se kena pëlqy edhe jashtë, tina me tu O, pëlqy, pra. po qa kena bo me pëlqime? Amo ka të drejtë. Qysh i ka nimu kjo tash si t'jo Klodit, ata si ka nimu. Mos fakt. Duhet m'ja këshy veprat njerëz. Kjo është shumë ma shumë zemrën.